Flasim për një reagim të presidencës në raport me letrën që ministrja jashtme Donika Gërvalla ka dërguar duke dhënë zotim sa i përket zbatimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe deri në fund të majit. Presidenca e Kosovës ka bërë të ditur se qeveria e Kosovës nuk është konsultuar dhe dakorduar për letrën e dërguar në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës, ku zotua se deri në fund të majit do të shkruaj draft statutin e asociacionit. Për Klan Kosova .tv në këtë institucion kam bërë të ditur se Osmani për krah vetëm qëndrimit dhe veprimet që paraprakisht janë të konsultuara, të koordinuara dhe të dakorduara me institucionin e presidencës si institucion kushtetues me kompetenca të qarta në fushën e politikës së jashtme si dhe gardian i funksionimit të kushtetutës së institucioneve. Në përgjigjen e presidencës, më tutje thuhet se kjo letër mund të jetë konsultuar e koordinuar me individi jashtë institucioneve që sot e kanë publikuar këtë letër, por jo edhe me presidentën. Por çfarë saktësisht përmban kjo letër që ministra Gërvalla i ka dërguar asamblejës?